Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar i drejtuar më parë nga Gjergji Boja Xhika kallëzuar në vitin 2011 çështjen e pallatit të Vjerrit të Lulzim Bashës, pasi ka vëretur një sër shkeljesh. Në kallëzimin e tij të datës 9 shtator 2011, i nuk vërejti se trualli ku pretendohet se shngritur pallati shumë katësh, duket se nuk i përket personave që në fakt pretendojnë prondësinë. Në kallëzimin e nuk pretendohet se kjo pronë është krijuar nga Hiçi, si rezultat i manipulimit të procedurave përkatëse. Bi fitimin e pronësisë dhe regjistrimi virtual të saj, duke vazhduar më tej me transformimin e pejzazhit natyror, përmes hedhjes së materialeve inerte për krijimin e truallit të nevojshëm mbi të cilin është ngritur objekti në fjalë. Në kallëzimin prej 9 faqesh të Inuk, firmosur nga Boja Xhi, e që gazeta shqiptare.com e disponon të plot, konstatohen shumë shkelje të ndërmarra nga zyrtarët e Bashkisë së Vlorës. Në kallëzim thuhet se sheshi ndërtimi të këtij objekti është i pozicionuar në brezin e plazhit dhe krahu perëndimor i këtij sheshi përshkohet nga viandarëse midis plazhit dhe sipërfaqes ujore detare. Duke qenë se vendollja e sheshit gjendet brenda një territori që konsiderohet si zonë me rëndësi kombëtare, Inuk ka ndërhyrë për inspektimin e kantierit e ndërtimit të këtij objekti, në kushtet kur në të nuk është kontrolluar më parë nga Inspektorati Urbanistik i Bashkisë së Vlorës. Në kallëzim thuhet gjithashtu se Drejtoria Urbanistikës në Bashki ka bërë plane të gabuara duke kaluar në këshill miratimin e lejes dhe sheshit të ndërtimit. Në kallëzimin e Inuk, një tjetër element mjaft interesant që bie në sy, ka të bëjë me kërkesën që Prokuroria e Vlorës të hetojë ndërlidhje me vërtetësinë e pronësisë mbi truallin. Ish drejtuesi i Inuk Gjergji Bojaxhi, i cili kishte mbajtur më parë postin e zëvendës ministrit, më pas drejtori të Kesh, dhe dërheqën pas përplasjeve me banorët e Hamallajt dhe u largua edhe nga Inuk. Këtu mund të ketë luajtur rol edhe kallëzimi i bërë për pallatin e Lulzim Bashës.